Në vitin 2020, Erion Velia ju tregoi qytetarve pamjet nga shtëpia e kulturës në Baldushk. Velia inauguroi këtë qendër, ku në pamje u tregoi shqiptarve një godinë të bukur, të rregulluar dhe moderne, dhe se ishte gati për t'u hapur. Tash këto janë ndërtesat e reja, nuk shoh asnjë arsye pse mos të shfrytëzohet. Por sot, 3 vite më vonë, në shtëpinë e kulturës në Baldushk, duket sikur nuk është vendor kurr. Këto pamje tregojnë se brenda kësaj godine qëndrojnë bagëtit. Brenda saj ka mullar me bar. Dyert janë të shkatëruara e brenda ambienteve duket gjithçka e rënuar. Jashtë kamerave, banorët e zonës thonë se ky investim ka kushtuar me miliona lekë, por godina, edhe pse është inauguruar nga kryebashkiaku Veliaj, nuk është hapur që pas përurimit.